Tirana Business Park, qëndra më e madhe e biznesit që po ndërtohet në daljet e aeroportit ndërkombëtar Nënë Tereza, ka prezantuar edicionin e dytë të konkursit për përgjegjësinë sociale të korporatave, në të cilin kompani të ndryshme aplikojnë për përgjegjësinë sociale në projekte të ndryshme. Vetë Tirana Business Park, si një investim gjigant i kompanisë Lindner Group të Gjermanisë, mban postin e zë vendës presidentit të rjetit për përgjegjësinë sociale të korporatave në Shqipëri, i cili ka për synim të promovojë rëndësinë e përgjegjësisë sociale të korporatave në biznes. Ndaj edhe Tirana Business Park ka si kryefjalë të saj kujdesin e përkushtimin ndaj punonjësve si një element themelor dhe klientëve si partner të përbashkët në sukses. Etleva Sakajeva, drejtore e përgjithshme e Tirana Business Park, thotë se kjo është një dëshmi e qartë e biznesit të qëndrueshëm për të gjithë investitorët e huaj që kërkojnë të zgjerojnë biznesin e tyre. Realisht ka prej 2 vjetësh që po bën ndërtimin dhe zhvillimin e një parku biznesi me vlerë 100 milion euro për të krijuar një qendër ekonomike me vlera shoqërore dhe ekonomike që do të sjellin shoqërisë shqiptare përfitime dhe rritje të aktivitetit biznesit. Ka përgjegjësi ndaj shoqërisë në respektimin, le ta themi, të tre shtyllave kryesore, e cila është përgjegjësia e komunitetit të biznesit dhe njerëzit, të ambientit ku rrethon dhe kur gërshetohen këto të dyja në një mjedis të gjelbër, atëherë kemi një rritje shumë të dukshme dhe transparente të përfitimeve në biznes. Për presidentin e rjetit të përgjegjësisë sociale të korporatave, Adamantios Francis, investime dinjitoze si Tirana Business Park janë dëshmi e korporatave që respektojnë para së gjithash të drejtat e njeriut. Përfaqësuesi i Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, mbështetëse e rjetit për përgjegjësinë sociale, Bashkim Sykja, e vuri theksin te roli korporatave të tilla në ndërtimin e një mjedisi ekonomik të shëndosh. Ndërsa për Enon Gjelën, përfaqësuesi UNDP që mbështet gjithashtu rjetin, Tirana Business Park ka sjell një dimension të ri të të bërit biznes në Shqipëri.